63 vjeçari Ruzhdi Tosuni ka treguar pse masakroi me lev gruan Hajdije Tosuni të mërkurën në Durrës, duke shfaqur shenja pendese. Ai ka thënë policisë se sherrri mes tyre kishte nisur për shitjen e dyqanit të metrazheve, ku edhe vrau bashkëshorten. Shkak për konfliktin është bërë një zëng që patëm për çështjen e dyqanit. Punët aty s'po ecnin mirë dhe i thash ta shesim. Aty nisi gjithçka. Ajo nuk donte. Llaf pas llafi situata u agravua. Në gjak nxehtësi e sipër e qellova me hekurin që mbyllim qepenin. E godita në kokë. Burri mësoi të ketë pranuar se konfliktet mes tyre kanë qenë të vazhdueshme, ndërsa gruaja, siç ka treguar në polici, tentoi të largohet për t'i shpëtuar sulmit. Ajo tentoi të dilte nga dyqani, por e tërhoqa brenda dhe e qellova sërish. Nuk isha në veten në ato momente, e humba të ruan fare. Ndërkohë mbetet ende në arretim Fatmir Kolecaj, 47 vjeçari që ekzekutoi me armë zjarri ish bashkëshorten dhe vëllain e saj në Rrëshen. Kërkimet për të vijojnë pa ndërprerje në zonën e Mirditës me dron nga ajri dhe forca speciale nga toka. Burri kishte vetëm pak kohë që kishte dalë nga burgu për dhunë ndaj bashkëshortes që vrau. Burri më than se gjatë kohës që ai ka qëndruar në qeli në vitin 2017 ka tentuar vetvrasje në burgun e Shënkollit.